Horoskopi ditor, data 7 maj 2024, ju njohim me parashikimin astrologjik të yjeve. Shenja e parë zodiakale, dashi. Adoptimi një sjellje arrogante do t'ju ndalojë të merrni informacion të vlefshëm, qëndroni të hapur të mësoni nga dikush që është më i vjetër apo dhe më i ri se ju. Do të fitoni një perspektivë të vlefshme që përmirëson performancën tuaj profesionale. Demi. Tendencat aratisëse mund t'ju ndihmojnë të zgjeroni horizontin, pranoni një ftesë për të udhëtuar, studiuar ose shkruar, dhe nëse dini që mund të shkaktoj tepërlodhje, eksplorimi në një territor të panjohur do ju mësoj aftësi të vlefshme. Binjakët. Do të merrni disa këshilla të këqija nga një mik me qëllimet e mira. Kështu, në vend që të tregoni besim të verbër në gjykimin e tyre, bëni disa hulumtime të pavarura. Gafordhja. Një mosmarrveshje me prurët tuaj do të shkaktojë trazira në jetën personale. Jeni një person sensitiv që ju prek me ambientet përreth në zemrën tuaj. Kjo është arsyeja pse keni të vështirë të harroni problemet kur shkoni nga puna në shtëpi. Luani. Subjekti që keni studiuar mund të mos sjellë mundësi të mira punësimi. Duhet të bëni disa kërkime në fusha të cilat porriten me shpejtësi dhe kërkojnë punëtor të kualifikuar. Duke integruar këtë aftësi në kutinë tuaj të trukeve, do jeni me më shumë punë fitimprurse. Virgjëresha. Planet financiare duhen rishikuar. Duhet të bëni disa adaptime në rast ndryshimesh papritura. Gjithmonë keni një investim emocional ndaj çështjeve të caktuara. Do të keni disa këshilla në një pozicionin tuaj në fakt i cili do të jetë i favorshëm. Peshorja. Vështirësitë ligjore për ju do të krijojnë dhe probleme në banesën tuaj pranë me familjarët. Është e vështirë të qëndroni pranë familjes kur jeni të shqetësuar për të ardhmen. Praktikimi teknikave të relaksit do ju supportojë. Akrepi. Ritualet jo të shëndetshme janë duke zvogëluar energjitë tuaja. Duhet i kanalizoni ato në veprime pozitive të cilat janë për përmirësimin e jetës tuaj. Është koha për të përmirësuar kështu dietën, ushtrimet dhe rutinën tuaj të gjumit. E pa humbur kohë, vijoj me shenjën tjetër zodiakale që është i Gjetari. Po kaloni një periudhë të shkëlqyer, por të gjitha gjërat e mira marrin fund. Kështu që ka akoma shumë punë për të bërë. Neglizhimi i gjërave të vogla mund të shkaktojë probleme me kolegët dhe të afërmit tuaj. Qëndroni vigjilent për veprimet që bëni. Vijoj me Britsjapin. Problemet emocionale po ju vështirësojnë të menduarit në mënyrë të qartë, edhe pse jeni të zhytur në trishtim, është shumë e rëndësishme që të dini që këto ndjenja do të kalojnë. Kalimi i këtyre pengesave ka për të marrë pak kohë. Shenja e parafundit ujori. Një problem me transportin do t'i rëndojë agjentës tuaj, qëndroni fleksibël në lidhje me detyrat tuaja. Kapja forte një plani ka për të shkaktuar stres të panevojshëm. Sigurohuni që telefonin ta keni të karikuar dhe të pasuroni listën tuaj të kontakteve. Peshqit. Një hap prapa në financat tuaja ka për ta bërë të riprojektoni buxhetin tuaj. Lëre më një anë, të gjithë blerjen luksoze derisa të paguani të gjitha faturat tuaja. Kur të ballafaqoheni me një deficit, çështja mund të bëhet serioze, pasi jeni një tip që nuk kujdeseni shumë për parat. Mënyra më e mirë për të drejtuar presionin është me një qasje optimiste, duke qenë shumë praktik.